Po kum dasht, beso, me dal te bari, kum dasht një ditë me, po thjesht e kum pa që. Pavarësisht se sot u bë Angelo iniciator i këtij ballafaqimi. Po i thash realisht, në bari thash. Jo, unë e dija që ky moment do vinte. Po i thash realisht. Po, unë dija që ky moment do vinte. Angelo si thash, lajde të folim me Lorin. Okej, okej. Ta paska kërkuar Mali. Po, po. I thash, realisht ta kërkova me fol, me Lorin. Ama unë e dija që ky moment do vinte. Se ja hapa tem qysh do më thonë. Vjen mirë që erdhi që sot. Ja hapa do më thonë si tem, do më thonë qysh do më thonë pe kena na dy të njëjtin menim, Lori s'pe ka, qysh m'ja bo do më thonë, që Lori me kuptu qysh pe kuptojmë edhe na. Po e qartë ajo ti. Të thash me kohën. Edhe unë e thash me kohën. Edhe unë i thash që koha e tregon të vërtetën. Qështu i thash. Po i thash, e di të bëhemi bashk, edhe Por edhe më edhe ndoshta se tregon asnjëherë, që që të jemi kështu. Po. Edhe aty e te barit, më thonë, do më thonë që punina keq përgjithëson. Po, dy herë, do më thonë dy herë më shku te Angelo që i kum thonë qysh m'ja bo që Lori me kuptu që të sen që shpe kuptojnë ana dy. Po. Se jena tu nejtë bashk, qysh m'ja bo edhe ajo me kuptu. Do më thonë, jo mundu. Unë e vlerësoj tentativën tënde për të më katër herë jo mundu. E vlerësoj tentativën tënde që ke aq konsiderat për mua, sa ndaj diçkaje që e sheh si të rrezikshme për një të nesërme, po. Ti mua ma vë përpara fytyrës për të më rujt. Se ke kaq respekt apo vlerësim apo konsiderat për mua. Po, nuk ka rëndësi. Sa ta persona që rri afër kom qef. E vlerësoj. i sinqert. E vlerësoj. E çaj ke sinqert. E vlerësoj. Mbase do jem dhe unë nesër kjo, që nëse shoh një gjë që s'më pëlqen te Seno, të shoh që rri gjithë kohës, vi të them. Patjetër, po je, gjithmonë. Po, nëse e shoh të arsyeshme patjetër. Gjithmonë. Po. Po, po ta dish që iniciativa gjithmonë u konë në të përmëndë, iniciativa u konë gjithmonë prej meje. Po, ta kum thonë, edhe te bari ta kum thonë, po e kam besimin te ti që ki me kuptu me kohë. Qëto sen t'i kum thonë te bari. Nuk po të luftoj më. Ki besim se unë po e vë në punë intuitën në të gjitha krahët. Po, qysh ma ktheve për qatë besimin që ta thash Lori? Ma ktheve që jo, mos e thuaj me këtë besim se do e more keq, nuk ke në gjendje me ma kuptu që do shumë, se të njëjtat fjalë ti kum thonë. E kam besimin te ti që me kohë ki me kuptu. Për që ta dhe nuk kum dashtë me ndërry ma herët. Nuk dua të të luftoj më të kjo. Ama besom që këto fjalë ti kum thonë te bari aty. E kam.